Satanizmi në shkrimet e vjetra daton shumë shekuj më parë, ndërsa për teologët, kishat okulte dhe mësimet mbi demonët po ligjërohen, duke sjellë dhe një shqetësim serioz për shoqërinë. Ky është një problem shekullor, por në këtë kohë shikojmë si tash një lloj lirie dhe ligjërimi të këtyre forcave okulte, forcave të fsheta, që për ne nuk janë gjë tjetër, nuk janë energji në eter, janë demon, të cilët shfaqen në forma dhe trajta të ndryshme, në kohë të ndryshme, përgjatë gjithë shekujve njerëzit fatkesisht kanë pasur lidhje me këta demon, kanë mësuar formula dhe rituale magjike, kanë vepruar me këto forca për egoizmin e tyre, për të marrë pushtetin, për të kontrolluar i të tjerëve ose për të hakmarrë. Dhe ajo çfarë ju shqetëson juve dhe më vjen mirë është se këto sot mund të gjim shumë lehtë të aksesueshme në këto rrjetet sociale ku janë për të gjithë njerëzit. Në Shqipëri rrjetet sociale janë kthyer në vatrat e mbledhjes së grupeve okulte, ndërsa në rrezik janë të rinj si një kategori vulnerabël. Është e vërtet sepse i hyn njerëz në këto faqe dhe ata nga këshëria që kanë, kuriozitetin radh parë, por dhe nga një dëshira egoiste për të patur fuqi të mbinatyrshme, që këtë nuk e kanë vetëm njerëzit e rritur, por e duan dhe fëmijët, sidomos fëmijët kapin më shpejt në këtë lloj kënjeshtre, atëherë fillojnë dhe duke i lexuar, duke i praktikuar dhe shumë e thjesht ti bësh këto. Nuk do në një shkollë të madhe, bëj ato, thuaj ato fjalë, krijo ato rituale me ato objekte dhe djalli shfaqet. Pa kohë më parë një vajzë humbi jetën në rrethana të dyshimta, ndërsa shenjat e gjetura në trupin e Evgjeni Baxhos për teologun Çako janë sataniste. Sepse çfarë ndodh? Ndodh që ose është viktimizuar nga këta grupi okult për një terror e djallit, ose energjia demoniake që ka hyrë tek ajo i ka dhënë vdekjen. Pra, këto janë gjëra reale. Për ekspertët, por edhe kishën, nevojitet ndërhyrja e shtetit shqiptar. Në Shqipëri, rasti i familjes Josifi në kombinat, por dhe i 23 vjeçares Baxho nuk konkluduan asnjëherë si ngjarje të hetuara mirë. Veç kësaj, disa vite më parë në vendin tonë kishte edhe një val vetflijimesh nga të miturit, pjesë e grupeve fetare, shkaqet e të cilave mbeten ende të pasbardhura.